Sot mbushet një vit nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit që shkaktoi 51 viktima dhe qindrat plagosur, mira familje ende në pritje të shtëpive të reja. Familjarët që humbën të afërmit nga tërmeti u kujtojnë viktimat e tragjedisë, vendosin lule në vendet ku një vit më parë u nxorën trupat e pajet. Kryeministri Rama afirmos në Abu Dhabi financimin e 2000 apartamenteve të reja në Tiranë, Basha dhe Meta akuzojnë se po zvarrit rindërtimin. Mësimi alternuar do vendoset nga shkollat vetëm nëse do të ketë probleme me koronavirusin, prindër dhe nxënës pro dhe kundërorve në distancë. Përshëndetje zonja dhe zotrinë, do të jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Si sot një vit më parë, Shqipëria përjetoi një nga ngjarjet e saj më tragjike. Tërmeti i fuqishëm me magnitudë 6.4 goditi Durrësin, Tiranën, Kryen dhe Laçin, duke lënë pas 51 të vdekur dhe qindra të plagosur. Mijëra shtëpi, pallate dhe objekte biznesi u rrafshuan ose u dëmtuan rënd. Tërmeti u pasua nga mbledhja e fondeve përmes konferencës së donatorëve dhe nisjes së aksionit më të madh të rindërtimit që ende vjen. Ishte ora 3:54 e mëngjesit të 26 nëntorit të vitit 2019, kur një tërmet me magnitud 6.4 i shkallës Richter goditi vendin. Lëkundja sismike me epiqendër në gjirin e Lalzit zjati 50 sekonda, ndërsa shënoi një nga tragjedit më të mëdha në vend. 51 persona humbën jetën dhe mbi 900 të tjerë mbetën të plagosur. Pallate, shtëpi, shkolla të shembura, makina policie dhe ushtrie, forca të shumta zjarfikse dhe njerëz që kërkonin ndihmë, ishte tabloja e asaj tragjedie. Orët e para të mëngjesit të asaj dite ishin kaotike. Shumë qytetarë mbetën të bllokuar nën rënoja duke luftuar mes jetës dhe vdekjes. Ndërkohë, të tjerë vraponin në kërkim të të afërmve të tyre, me të cilët kishin humbur kontaktet. Zonat më të prekura nga tërmeti ishin qarku i Durrësit, Lezhës dhe Tiranës, aty ku përveç banesave të rrëzuara u shënuan dhe viktimat. Pasojat më të mëdha ishin në Durrës dhe Thuman. Shumë shtete u solidarizuan me Shqipërinë duke dërguar ekipe të kërkim shpëtimit për nxjerrjen e trupave të mbetur nën rënoja. Kosova ishte e para që dërgoi trupat e saj, ndërsa ndihma nuk vonoi as nga Italia, Greqia, Turqia, Franca dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mijëra familje mbetën në qiell të hapur, ndërsa u strehuan në çadra dhe hotele, pronarët e të cilave hapën dyert e bizneseve në atë ditë tragjedie. Gjithashtu shprehim edhe gatishmërinë tonë. Ndërkohë shumë familje të tjera u strehuan në Kosovë, aty ku shumë kosovar hapën dyert e shtëpive të tyre. Referuar situatës të vështirë, Qeveria Shqiptare dhe Bashkimi Europian organizuan konferencën e donatorve. Aty morën pjesë 48 shtete dhe Shqipëria arritë të merrte 1 miliard e 150 milion euro për procesin e rindërtimit. Plani ky më i madh në vend i ndërmarr në fushën e rindërtimit. Familjarët kanë kujtuar sot afërmit e tyre që humbën jetën tragjikisht në rënoja të shkaktuara nga tërmeti. Ata kanë vendosur lule në vendet ku një vit më parë u nxorën trupat e pajet. Një vit pas tërmetit tragjik të 26 nëntorit, familjarët e viktimave që humbën jetën nga lëkundjet sismike kanë zhvilluar homazhe. Familja Lala, e cila humbi 8 antarë të saj, ku më të vegjlit ishin dy binjakët 2-vjeçar, Dionisa dhe Enisi, u përkujtua paraditën e kësaj të enteje. Nga të afërmit, Blerim Lala, një nga djemët e familjes, tregon me slotësh se ky vit ka qenë i vështirë për të e familjen. Jam vëllezrit e mi, kam pas shpinë, nipri. Ju ndodheshin kur ndodhet tragjedia? Unë ndodheshin në Itali. Si e përjetuat njoftimin? Njoftimin? Si më shpa keq. Më ka marrë vëllau. Si ka qenë ky vit për familjen Lala, si u gjen? Viti trisht. Viti trisht, shpërjam, i shala mundohemi të harrojmë, për nuk mund të harrojmë mas njerë këtë si s'ki vit. Kemi kujtime shumë të hidra, për shumë të vim këtu. Kujtojmë zhërgjot të fëmijëve,
ku do dalim? Do dalim të shohim shkollën e fëmijëve. Ram Lala, 17 vjeçari, i cili ishte dhe i vetmi që doli gjallë nga rënojat, sipas xhaxhait të tij, vazhdon të vuajë pasojat e tërmetit, ndonse është në gjendje të mirë shëndetësore. Nga gjëna shëndetësore është shumë i, po ka trauma, për shembull psikologjike ka. Nga gjithë shëndetësore është. Ka rrëfyer diçka për ngjarje, për natën që ne nuk e kemi ngacmuar asnjë, edhe ne si familja. Ka rrinë me mua në Itali, por nuk e kujtojmë atë që ka jetu aty vrenë. Mundohemi mos ja përmendim asnjë. Edhe në Thuman u zhvilluan homazhe nga të afërmit e viktimave të tërmetit. Jeta e banorëve të goditur nga tërmeti ka ndryshuar ndjeshëm, shumë prej tyre u detyruan të jetonin në banesa me qira ose në ambienta të tjera në pritje të rindërtimit. Në Durrës janë 10 kryefamiliar që tashmë kanë hyrë në shtëpi të reja, ndërkohë që të tjerët presin ende rikonstruksionin e plot pallateve. Ky është Ilirian Trëndafili, banor i qytetit të Durrësit. Ilirian, ashtu si qindra qytetar të tjerë, u prek nga tërmeti 26 nëntorit, pasi apartamenti ku ai banonte në lagje nr. 5 pësoi dëmtime të shumta. Por sot, një vit më pas, ai është rikthyer për të jetuar sërish në të njëjtën shtëpi, të cilën e ka rindërtuar pas marrjes së grantit prej 5 milion lekësh. Ne kemi qenë me qera. Kote funit, mas i marun punimet, u strehun pranë familjes. Se unë kam dhe një problem jetik, e kam grunë paralizume, gruja ime kaloi edhe vetëshëritësit e tërmetit, u rrëzun atë ko, dhe me thanë drejten, kam përfundu për spitalet. Me zvështirësive që ka kaluar gjatë kësaj periudhe, Ilirani vazhdon të kujtoj momentin e tërmeti tragjik. Palati jonë u trondit aq shumë, sa që nuk e di si jetojmë, si jemi gjallë. Lëvizi gjithë shka, edhe lëvizit ishin shumë të vështira, shumë të frikshme, mund them të pakuptimshme, të pallogaritshme, dhe majti një kohë shumë e gjatë. Dhe ana vështirësoi jetën, se unë jam me grup paralizume, me zi kam zbrit poshtë. Por në ndryshim nga Ilirani, të shumtë janë banorët që vazhdojnë të jetojnë me banesa me qira. Dritan Prenga është larguar nga pallati ku jetonte në lagjen 17 të qytetit bregdetar dhe prej një viti po jeton në zonën e Ishkënetës. Ai tregon se jetesa nuk është më e njëjtë, ndërsa shton se ka humbur shpresën tek autoritetet. Me qira e kemi kaluar, po nuk ka si shpje jote sa do kudo, nësa ne edhe pa punësia tani është bërë e qike e lartë. Presim për shpjet, por dhe tani vetëm me mashtrim, asë gjënë tjetër. Pallati ku banon të Prenga është klasifikuar me kodin DS4, por punimet ende nuk ka nisur. Për shkak se kjo çështje nuk është zgjidhur, një pjesë e familjeve që jetojnë në këtë ndërtesë zhvilluan një protest pasi nuk kanë marrë asnjë përgjigje nga autoritetet për rikonstruksionin e godinës. Po rrim der. Bënusin e hoqën 2 muaj qeveria, 1 muaj hoqja ja bashkisë Djana, u bën 3 muaj. Ku do shkojmë? Ne jemi të këneta, jemi mush me ujë deri këtu. Pranda shtëpi. Ku do shkojmë neve? Kalamajt e kemi për gjunaf Zotit. Qa me ndonë qeveria për neve, këtë dumneve. Nuk kemi fare informacion, fare, që informacion. Njëherë tojnë qeshor, njëherë shtator, njëherë gusht, njëherë djetor, nuk i din fare se si është puna. Ne privatisht me anë dhe me mbështetjen e ndërtuesve, jemi duke bërë një projekt për rikonstruksionin e këti objekti, projekti cili është në fazën përfundimtare. Ajo që ne kërkojmë është financimi i projektit nga ana e shtetit pa pritur e curit hapat e një pasnjëshme. Ndërko bashkia thotë se në total janë trajtuar me grante rikonstruksioni si pas shkallës DS1, DS2 dhe DS3, 9700 familje gjithsej, ndërsa 4800 prej tyre kanë përfituar dhe bonusin e qiras. Sa i takon ndërtesave me shkallë dëmtimi DS4, burime nga bashkia thonë se janë në total 123 pallate, për të cilët po hartohet ekspertiza. Tërmeti një vitin më parë ka detyruar shumë njerëz që të mos largohen nga pallatet të dëmtuara edhe pse një pjesë e tyre janë të rrezikshme. E tillë është dhe historia e dy familjeve në Ysberish që banojnë me qira në katet e larta të objekteve të prekura nga lëkundjet. Tërmeti tragjik la pas fatkeqësi dhe histori njerëzore që nuk i ngjajnë njëra tjetrës. Këtu jemi në zonën e Ysberishit ku disa pallate janë shpallur të pabanueshme në dy katet e para, por të parrezikshme në katet e sipërme. Kjo është shtëpia Ismail Kaçit, banesa e tij është dëmtuar rënë dhe ai nuk jeton më aty që nga 8 dhjetori i vitit të kaluar. Në fakt në çfarë kushtesh ndodhet kjo banesa juaj? Sa e dëmtuar do? Unë mua më kanë thënë ata që mos ashtu se ka dëmtime të rënda, mos merr më qaf fëmijët e njerëzit. Nuk kam ndëjur këtu fare. E kam thyer si magazin kështu se s'kam ku i shpi këto plaçket e këto, se ai ku jam unë beqëra ka të mobiluar shtëpinë vet.
Po inshallah, u mbushet mendja, vini e riparojnë, unë takat vetë nuk kam, do t'i dhirë jashtë i mulloj me plasmas dhe se të riparojnë, s'kam që bëjnë. Familia Ismailit është vendosur një katë më lartë në një banesë me qira. Ai ka përfituar bonusin nga shteti, por nuk ka asnjë premtim se kur do të nisë rikonstruksioni i pallatit të tij. Bravo me qira, paguaj 250.000 lekë, marrë nga shteti 180. Edhe këtu jemi të pasigurt për arsye se kjo po u prish, për shkak po ashtu nga kati parë do dëmtohet fillimisht. Këtu s'ka dëmtim më të rënda, kjo të leta, vetëm për të mos u tremur nga lamajt, kam marrë këtu, s'kam ku vete. O grant për të rikonstruktuar banesën, ke përfituar, a ke aplikuar, apo të kanë thënë gjë? Kemi bërë me katë ndosje në komuna atje. Ka 6 muaj e këte, s'ka arë njëri të pyesi fare, se çdo bëhet me ne, nuk di gjë. Ti do doje të hyje sërish në të njëjtën shtëpi, por të rregulluar? Nëse më japin garanci, po, dakor, pse mos hy? Kam paguar 45.000 euro për atë shtëpi, kam punuar tërë jetën. Situata është ngjashme edhe në pallatet këtu pranë. Edhe ky pensionist jeton në banesë me qira në të njëjtin pallat. Ai ndjehet i zgjënjur nga indiferenca e shtetit në këtë një vit post tërmet. Gjëse i kanë dhënë pa banueshëm, do të thotë që i kanë vënë shëritin dhe nuk banohet në këtë pallat. Po këtu tani a jetoj familje? Këtu janë qiragji, s'kanë ku të vënë. S'kanë ku të vënë. Ndërsa unë jam qiragji. A e kuptoni rrezikun të jetosh në një pallat të pabanueshëm? Ku të vëj? Ku të shkoj? Ku të mbytem? S'kam ku të vete. A e ke marr bonusin në qiras? E kam marr bonusin, po një herë japin, një herë se japin, një herë dy muaj nuk na e dhan. Edhe u detyrua morëm borxh e lam qiragjin. Të gjitha familjet e prekura kanë një shqetësim të përbashkët, pasigurinë dhe paqartësinë se kur do të nisin jetën normale. Aty ku e lanë pas 26 nëntorit 2019. Kryeministri Rama ishte në Emiratet e Bashkuara të Arabe, ku nënshkroi disa marrëveshje bashkëpunimi. Gjatë takimeve në Abu Dhabi, u rrë dakord për financimin e ndërtimit të 2000 apartamenteve të reja në Durrës, si dhe për një program më të gjerë investimesh. Ditën kur Shqipëria u godit nga tërmeti 26 nëntorit, një vit më parë, kryeministri Edi Rama e përcolli përmes një mesazhi në rrjetin e tij social. Se kishim provuar kur më parë diçka të tillë në jetën tonë. Në materialin filmik që risjell në kujtesë humbjet e jetëve njerëzore dhe shkatërimin që la pas goditja sismike, kryeqeverisë rendi të gjitha ngjarjet që pasuan tërmetin. Në ryrjen e ekipeve të ndihmës së shpejtë shqiptare dhe ato të huaja, strehimin e përkohshëm të banorëve të mbetur në shtëpi nëpër hotele, zhvillimin e konferencës së donatorëve dhe në mbyllje rindërtimin ende në proces. Kan qenë ditët dhe netët më të çmendura të jetës time. Nuk mbaja mend më as datat pas 2 apo 3 ditësh. Për kujtimi tragjedisë një viti më parë gjetje Edi Rama në Abu Dhabi për të konkretizuar marrëveshjen me Emiratet e Bashkuara Arabe për ndërtimin e lagjes së re në Spital të Durrësit. Marrëveshjen e financimit dhe ndërtimit të 2000 apartamenteve të reja në Durrës, e cila jap rrugë më në fund kantierit në javët e ardhshme. Qeveria shqiptare do të financojë krejt infrastrukturën e lagjes së re në spital, ndërsa sipërmarrësi i mirënjohur i botës arabe Muhammed El Alabar, ndërtuesi i disa prej ngrehinave më mbreslënëse në lindjen e mesme, por jo vetëm, si për shembull Burj Khalifa, godina më e lartë e Dubajit, do të realizoj qoftë banesat e spitalës dhe qoftë banesat e reja që do të ndërtohen në vend të pallateve të shëmbura në Durrës. Mbështetja financiare e vendeve arabe nuk do të jetë vetëm në procesin e rindërtimit, ajo do të shkojë edhe më tej me investime kryesisht në turizëm, siç është premtuar nga kryeministri ndërtimi i portit të Durrësit. Procesi i rindërtimit për opozitën shënon një tjetër moment dështimit qeverisë Rama. Në një vjeturin e tërmetit, lideri demokrat Basha vizitoi një nga familjet e prekura, duke vënë në dukje mungesën e drejtësisë dhe zvarritjen e punimeve për ngritjen e shtëpive të reja. Lideri opozitës Lulzim Basha në një vjetorin e tërmetit ka zgjedhur të takojë familjen e Bujarçukës në Thuman, i cili në 26 nëntorin e vitit kaluar humbi bashkëshorten dhe djalin. Bujari sot jeton në Tiranë, por shqetësimi i tij është se ende nuk ka drejtësi për Thumanën. Ra tërmetit i shtatorit u shtator komplet. Më thirrën, kemi një bashkia, do të dalësh nga shtëpia, se tha ti tha shtëpjet e pabanueshme. Pastaj gjej shtëpi me qira, thamë priti mujtë i mujtë, tre mujtë, së bazë në iqë. Edhe, ja ku jena, sot. Do të ishim pak në të kushtë, po të ishim kërku pak të kujdesim me to. Sot bashkë me ushlimet e mija për familjet e viktimave dhe me dëshirën për të dhënë forcë, gjdo kujtë,
në emër të gjithë shqiptarëve. Dua të shpreh edhe një herë indignatën që një vit më pas kemi shumë fjalë e pak punë, kemi premtime të pambajtura, e kemi mijëra familje që gjenden në një situatë shumë të vështirë pas tërmetit. Nga ana tjetër, në selinë e Partisë Demokratike, ish deputetët e BT-s kanë publikuar ato që opozita i cilëson abuzime me procesin e rindërtimit. Për të promovuar vetëm klientët e saj e oligarkët që kanë marrë tendera në këto 8 vite, qeveria i ka lënë vetëm 10% të pikëve në vlerësim për ndërtimin e godinave. Me sa duket, Edi Rama dhe Tit i kanë larë duart nga garancia e rindërtimit objekteve. Edi Rama e harxhoi kohën e tij me llogari politike, duke shtyrë qëllimisht për në mars, për para zgjedhjeve, ndërtimin e shkollave të reja dhe hyrjen në shtëpi të mbi 11.000 familjeve të pastreha. Si pas opozitës, një vit pas tërmetit është e qartë se qeveria ka dështuar me procesin e rindërtimit. Edhe presidenti Meta bëri apel për një angazhim më të madh në procesin e rindërtimit. Në mesazhin e tij, kreu i shtetit rrohoqi vëmendjen për gjendjen e vështirë të familjeve në çadra, duke thënë se ato janë edhe më të rrezikuara nga koronavirusi. Në një vjetorin e tërmetit tragjik, presidenti Ilir Meta ka bërë apel që t'i kushtohet një vëmendje më e madhe të gjithë atyre që vijojnë të jenë ende në çadra, pasi edhe situata e pandemisë mund të ndikojë ndjeshëm në shëndetin e tyre. Dua të shpreh solidaritetin më thellë për gjithë ta banorët, cilët një pjesë e madhe e tyre vuajnë jo vetëm ende, mos zgjidhjen e çështjes jo vetëm të banimit, por edhe të ndihmës së vazhdueshme. Dhe pjesë e tyre jetojnë ende në kushte mjaft vështira dhe dimri tashmë ka hyrë, por njëkohësisht edhe për shkak këtyre kushteve mund të jenë edhe më të rrezikuar për rënën e imunitetit dhe për prekjen e tyre nga COVID-19. Meta po ashtu ka kërkuar që të zgjidhen sa më parë problemet e të gjithë qytetarëve, si dhe të ndëshkojnë përgjegjësit për cilësinë e dobët të ndërtimeve. Sa më pak propagandë, sa më shumë punë, sa më shumë transparencë dhe njëkohësisht edhe ndëshkim për të gjithë ata, të cilët mbajnë përgjegjësinë për cilësinë e dobët të ndërtesave, të pronave, të banesave të cilat u dëmtuan dhe u shkatëruan një vit më parë. Deputetët mbajtën një minutë heshtje në kuvend në shenjë nderimi për viktimat e tërmetit të 26 nëntorit. Gjatë seancës, përfaqësues të mashtrancës premtuan se të gjithë ata që humbën shtëpitë do të kenë banesat e tyre të reja. Parlamenti është rimbledhur në seancë plenare për herë të parë pas forcimit të masave kundër COVID-19, duke përkujtuar pasojat e tërmetit tragjik të 26 nëntorit të një viti më parë. Në shenjë ndihmje dhe respekti dhe dashurie për 51 qytetarët që humbën jetën nga tërmeti, ftoj kuvendin të mbajmë një minutë heshtje. Në emër të shumicës qeverisë, kryeparlamentari Ruçi premtoi se procesi i rindërtimit do të shkojë deri në fund pavarësisht situatës së vështirë të krijuar si pasojë pandemisë. Përpjekjet tona për rikthimin e qytetarëve në shtëpinë e tyre të rindërtuara apo të reja nuk u ndalën dhe nuk do ndalen as nga pandemia e COVID-19, e cila shpërtheu në kulmin e këtij tërmeti. Për pandeminë e koronavirusit, nga foltorja e parlamentit, ministri i shëndetësisë Manastër Liu u bëri thirrje qytetarëve të mos dëgjojnë akuzat e opozitës, pasi spitalet i kanë të gjitha kapacitetet. Mos ejani vonë në spitale, mos dëgjoni ata që flasin e thonë që mjekët nuk shërbejnë, që nuk ka shtretër, nuk e bojnë për ju, e bojnë për hallin e pushtetit të tyre, kanë hallet e bizneseve të tyre, nuk janë kujdesur për ju atëherë kur ju dha mundësia dhe e lanë shëndetësinë në gërmadhë. Manastër Liu ka theksuar se një ditë më parë në Shqipëri ka mbritur edhe sasia fundit prej 230.000 vaksina kundër gripit, ndërkohë që nga ana tjetër janë paguar tashmë 3.9 milion euro për vaksinën anti-Covid. Ministri i Arsimit Evis Kushi deklaroi se është pranuar kërkesa e Komitetit Ekspertëve për mësimin alternuar duke filluar nga 1 dhjetori, klasa e parë deri në të pestën, përfshir edhe maturantët do të bëjnë mësim në shkolla, ndërsa klasat e tjera do të zhvillojnë mësim të kombinuar në distancë dhe fizikisht kombinuar me javë.
Skenari I mësimit të kombinuar do të nisë të zhvillohet nga data 1 dhjetor 2020 deri në një vendim tjetër. Klasat e arsimit fillor nga e para në të pestëm dhe klasa e 12, pra maturantët, do të zhvillojnë normalisht procesin mësimor në mjediset fizike të shkollës, ndërsa klasat nga e 6-ta në të 9-ën, si dhe klasat e 10-ta dhe 11-ta, do të zhvillojnë mësimin në këtë mënyrë. Në javën tek, pra javën e parë dhe të tretë të muajit, 2 ditët e para të javës në mjediset e shkollës dhe 3 ditët e tjera të javës online. Dhe në javën çift, pra në javën e dytë dhe të katërt, ditët këmbehen. Pra 2 ditët e para të javës nxënësit janë online dhe 3 ditët e tjera të javës me prezencë fizike në shkollë. Çdo të premte, shkollat do të raportojnë në zyrat arsimore lidhur me situatën e tyre. Dhe më pas do të merret vendimi për çdo shkollë në rast se shkollat kanë situata të rënduara në stafet mësimore apo tek nxënësit, mund të aplikohet skenari kur vetëm klasat fillore, pra nga e para në të pestën, dhe maturantët zhvillojnë mësimin në klasë, ndërsa klasat e tjera bëhen totalisht online. Dhe në raste edhe më të rënduara, vetëm klasa e parë dhe klasa e 12 do të jenë në mjediset fizike të shkollës, ndërsa të gjitha klasat e tjera do të zhvillojnë mësimin online. Prindër dhe nxënës ndajnë mendime të ndryshme se takon vendimit të Komitetit të Ekspertëve për mësimin e alternuar. Disa e shohin të domosdoshme pranin fizike në klasa, ndërsa të tjerët kërkojnë që procesi të zhvillohet online. Vendimi për zhvillimin e mësimit të kombinuar mes prezencës në shkollë dhe procesit online nuk do të aplikohet në të gjitha shkollat. Sipas ekspertëve të shëndetësisë, kjo metodë e alternimit të mësimit do të zbatohet vetëm nga shkollat të veçanta, në varësi të situatës epidemiologjike që ndodhen. Në institucionet të cilat nuk kanë nxënës apo mësues të prekur nga virusi, mësimi do të vazhdojë normalisht në bankat e shkollës. Çdo drejtori rajonale arsimore në bashkëpunim me njësinë e kujdesit shëndetësor vendor mund të marrin një vendimin për kalimin e mësimit në mënyrë alternative, pra online ose me prezencë fizike. Nuk është të thënë që do jetë unik për gjithë Shqipërinë, po do varet nga situata epidemiologjike. Përsa i përket procesit të alternuar, disa nxënës e mbështesin si skenar të mundshëm, edhe pse mësimi në distancë nuk ka rezultuar shumë efikas për ta. Do të ishte shumë mirë që të alternoj dy ditë për shembull javë në shkollë, sidomos për lanë të muzikës, sepse sado që mund të kapen online nuk janë shumë të vështira për të mësuar. Kurse për lëndët e tjera, gjuhë, matematikë këto, lëndët e përgjithshme, them që ti bëjmë online, sepse janë më të lehta për të mësuar. Mësimi online nuk është aq i qartë, do të thënë, sa mësimi që bëjmë në shkollë. Më mirë të bëjmë 5 orë tamam në shkollë si të gjithë tjerët, sepse mësimi online nuk mund të bëhet fare, do të thënë. Nga ana tjetër, edhe prindrit kanë qëndrime të ndryshme për këtë formë të procesit. Disa prej tyre janë skeptik që reduktimi i orëve të qëndrimit në klasa do të ulë edhe mundësinë për infektim. Koca e bëhet dhe morë arë shkurtuar, se rëmuj bëhet si në gjesë si ndre kur dalin. O vetëm të ketë qikë më regullë, dizefektim gjera këshu, edhe shumë më regullë bëhet atje se sa këshu. Unë nuk jam fare që mësimit bëhet fizikisht, se s'kan asë kushte, zyshat janë të tëra të smura, dhe fëmit për bëjmë mësim me zëvëndësuse. Unë si prindër që më mirë jo di kombinuar, më mirë të apinë fëmit në shkollë. Një ditë më parë, Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, në emër të Komitetit e Ekspertëve, i rekomandoi Ministrisë së Arsimit që procesi të zhvillohet i alternuar me pranisë në klasat e mësimit në distancë, duke filluar nga 1 dhjetori. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkëndajmë këtu, miropafshim.